Përshëndetje miq të ProSound. Jemi në Art Bar Akademia, është ambienti më i ri krijuar në Tiranë, do të jetë një bar, lounge, restorant, i cili është projektuar dhe instaluar nga kompania ProSound duke mbuluar të gjithë shërbimet audiovizuale. Do të kalojmë brenda për të parë më në detaj të gjithë produktet e përdorur. Na ndiqni. Duke qenë se ky ambient do të jetë multifunksional, duke i përdorur si pub, club, lounge, restorant dhe bar, ka qenë një sfidë pjesa e projektimit. Brendi i përdorur është DB Technologies dhe modeli është LVPX10, duke përdorur 16 njësi të tilla të plotësuara me 8 subwoofer të po këtij modeli por 15 inch. I gjithë sistemi lozet nëpërmjet amplifikatorëve Crown, të cilët janë instaluar në rakun që po shihni. Gjatë mbrëmjes ky ambient do të shndërrohet në një lounge, në një pub, ndaj inxhinierët tan kanë sugjeruar përdorimin e 16 njësive robotike, të cilat janë të markës Martin, në mënyrë që akustika e këtij ambienti të jetë perfekte, jemi duke punuar me procesimin e sistemit të fonisë.